Rali u përkiste rojalistëve. Nipi u dhiqte forcat e revolucionit. Kështjella mori flak, zjarr. Por në kështjellë një grua revolucionare kishte vendosur fëmijën e vet, djepin. Generali u kujtue që fëmija në djep po digjej. Dhe u kthye nga pylli. U kishte lirim. Dinte hyrjen sekretet të kështjellës. Hyri në kështjellë dhe doli me djepin në krah. U dorëzua. E thot Hugoj, edhe ky. Lantenak quaj ky. U përkull. Para ati agimi që quhet fëmijëria, pafajësia që quhet fëmijëria. Kurse deputetët dje, imagjinoni, ministret. Nuk po flas për burrat, se ata janë e kuptoni vetë shumica e tyre kuptoni ç'janë. Nuk gjeten forcë dhe kurajo të qëndronin, të nderonin fëmijët, 1400 fëmijë të vrarë. Vetëm se ishin fëmijë shqiptarë. Akt të tillë në muret e Kostë Parlamentit do të shkruhet me gërma të zeza si akt më armiqësor i Parlamentit ndaj kombit shqiptar. Kjo mund të them. Unë e them këtu, përshëndes veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës për lëvizjen e tyre, në të gjithë djenin time, ndjekjen time, nuk kam parë absolute asnjë fakt që të provojnë asnjë akuzë për të cilën janë arrestuar dhe mbahen në arrest ish udhëheqësit e luftës dhe udhëheqësit politik me vonë të Kosovës. Asnjë. Kjo është e vërteta. Dhe unë uroj me zemër që ajo gjykat të shpall pafajësinë e tyre dhe kthimin e tyre në vendin e tyre. Përdorimi për qëllime politike i procesit është i makabritet. Edi Rama u tërhoq, por unë kam këtu dëshmit që ai ishte parashikuar të fliste një orë, mbi një orë. E kuptoni ju? E kuptoni ju? Do bëj patriot kush? Kush? Njeriu që me aktet e tij është ndaj Kosovës po aq armik sa Aleksandr Vučići. Po. Unë ju them ju, 36 marrëveshje ishin firmosur gjë në fund të vitit 2013. Edi Rama mori përsipër projektet e Beogradit për ndarjen e Kosovës dhe ndryshimin e kufive. Me një seri takimesh të fshehta. Edi Rama, për qëllimet e tyre abdetare, është histori i pari që paditi kryeministrin detyrë të Kosovës, se mbronte interesat e qytetarëve të tij. Edi Rama, bashkë me Vučićin,
i cili se fshihte se Serbia do bëhet më e madhe me ato që do marrë në Kosovë.